Nuk do të luj as ty, dhe as qa kje brënda në shpi. Dhe atë macen e shpis nuk do të luj. Kupto qa them? Dhe macen e shpis nuk do të luj. Shku që i vini gishtin kokës. Ju qifsha ato motra. Ju qifsha ato familjet. Se bëni me mu gangon ju. Mirër e bëni me mu gangon. Po me këta emrat e mëdhejmë, pëse se bëni gangon ju? Janë sa jema. Sa përmendin ata thoni ju quni mirë. Të qifsha familje. Pëse është quni mirë? Se të qirë op të shpise. Se të vret gjithë shpinë. Për këte është quni mirë. Për qa është? Apo se ka vrat 14 vetë. Pra në është i mirë. Do you have anything? Sa? Me. Gabim. Do you have anything? Me bëgjys. No. Thank you. E gjove këtë pederastin ti me? Kë? Dije. Jo, s'ti gjove. A vajta dije të anajdi të babalja o me kladin. A gjove që po bëni më betulle ato. A vë ike ti? Nuk isha, jo, ika. Po që pyte në nga shkret, në nga dullë, se kishte ka paniku. Në kishte shku në për shok të mi, ore do më vrasim djallin. Qa të bëjnë në një? Se te po shpjegoj, ky belo i thot babit. Ky i thot mamit? Ky i thot mamit. Mbledhje me prindër. Mbledhje? Me prindër, ta ki me prindër. Në orën 5. Bravo, Buza, bravo. E gjënë që e thotë Buzar, takim e prinder. Po vje... Po vje takimi me prinder. Buza ironike, normale, po Buza më prenaj tukte se është zhjur. është besnike, është gango. Shë kjo më gango se ju, pederasta. I themë më sajtë maja armën. Qa? O Buza. Qa jam gjendje unë t'i bëj këtyre? Po t'ja maksimumin ti, me ajsa mjefti. Hmm? Qa me ndonë ti se ndodhë? Ti shif qa po ndodhë pa bërgjë ti tua, qa të bërgjë? Pa bërgjë qa po ndodhë, mire do. Po të më shikoni me video më ju, se sa i dhunë shëm jam, e se qa loj kobre jam në aksion. Në ka shikoni jo, me video, në shikoni kobre në aksion. Se si gjuh kobra gjuh me dy cop në gjuh me nga dy në gjuh kështu të qif shatë modrë në të mtijaj në ta do të gjuh një loj gjujtje e kam pa para ca ditve edhe po më ndoja ta kopjoja po stërvita pak nuk e kam kopju originale. Po do t'gjuj me të dyja, kupta? Zdo t'i hapë se po më qoni t'kushe kjo qashkin. Do me thënë, do t'vi unë këshutje, ke parasysh? Edhe, do t'em, ku jeti, o mret, i madhërishëm. Da? Da t'regoj unë ty, grushtin. Grushtin da t'regoj unë ty. Do grushtat që pretendoni ju, mbajni ju grushtat, rëzun zgjuj me grusht. Gjyme grushtu. Ja, zdi. Po zdi e rëlla se s'kam bërë boks. Zdi unë gjyme grusht. Kam halë se thy dorën se kam thy unë. Nuk dje ca herë kam thy. Kupta. Shikon si është dorë e deformun. Kjo dorë që është deformun nuk është kotër. Të qifsha familje në pjellë. Nuk është kotë. Nuk është dorë se punote muratorë. është dorë
që kala ma. Do thush ti, ore gango TikToku, ore gango dritare. Gango dritare, shi qa thot dula, ade këtu, kujdeset del komplet aty ti. Me ftyra, s'ka gjë, vare kare. Ti buza serioze, shikoj edhe një. Qa thot dula, ku e di unë thot ku shi e ti o vla, unë flas kot thot e unë them në për kën papagall. Po unë e kam këshu thot, unë e kam si. Po ato si janë të vërteta thot dula. Ore pederast, po ato që them unë janë të vërteta. Po, ndryshimi nga ju. Ju thoni, jare. Unë të ofendova shumë dhe, a kupto. Unë nga kam i të një fare o shok, a kupto. Ku shi e ti as, a kupto. Por më njërë se si ti me pulim bashkë, ti në darë dhe më tashë vla, me që puli zemili, se më kur vje zemili, vla, jo si me ardhë, a kupto, e vla, vla, ke parasysh se, a kupto, e kam detyrim, se janë dhe quna preze, që janë preze, më të ndrej se unë, edhe a kupto, lafi ty në e bëjant, janë tje, përvërtisht, nojzi, o nojzi, është muzika, o shoku im, o vla, im, unë nuk e lem bajtë, vla, a kupto, si si edhe ti, si si ti, dhe më thënë, edhe shokët e tu i erdhët 5 makina, me ishim tu hëngër buk, për kokë nonës kena qenë të hëngër buk, nga kena ditë fare se ti ka... Alo. Olla, alo. O Kevjo, si e vla, e mirë. Unë jam keqë e shumë, ti si e. Po të ti e shumë mirë e shumë, ma guta, nuk e ti, je, ke gjonat shumë, ma guta, nuk e pse me na, ke, me na ofendu, me na shqetsu, mu s'kam prek kur një të tim, as nga nona, as nga motra, as nga njëri, ma guta. Që i video që unë kom shajt ty, edhe nga kjo moment e mëll Instagramin, e mëll muzikën i shajt i një shujt qizë. Qo këtu, qo? Ti se ke kuptu, ti se ke kuptu akoma, se qa më ke parë ti mua. Do të them, këto janë provar, unë nuk e di qa prova shdoni ju. Unë nuk e di qa prova shdoni ju. Që ky thot, ky thot, unë nuk i kam fjalë. Unë i kam fjalë këshu, thot varikari, na kupto, unë e them kot, thot orla, unë nuk e di kush jeti, ti e di shumë mirë kush jam unë. Ti, gjinjen sy për sy, ti e di shumë mirë kush jam unë. Unë jam Klevjo Lameti, nuk jam, kush e di, nuk jam një UFO, unë jam Klevjo Lameti, në emrin e artit, dikur e kam pas hudra, po, kam jetu në Bronx, kur e kam pat këtë pseudonim. Mas disa viteve dola nga burgu dhe vura emrin tim me një mbi emër që kam shpjegu Serbiano, që kam pat një serbe, kam shi serbe, no? Edhe Serbia kur më hapi Facebook mund ato kora, ma vuri Klevjo Serbiano. Edhe unë Klevjo Serbiano e kam përdor për shkurt, kupto se s'përdor mbi emrin tim t'jap ty dhënat se kush jam, e se do mos në Amerikë. Tani, dola unë me emrin e artit Klevjo Serbiano. E diti shumë mirë, si se di këti. Dola unë a burgu, shkrujta për burgun, qa diti për burgun. Shkrujta për nojzin tatë, shkrujta për Florian Markun, shkrujta për shumë gango, shkrujta për shumë shok, shkrujta për shumë buza. Kuptan? Shkrujta histori të vërteta, shkrujta nga jeta ime, shkrujta qa më kujtote mu, ose qa kam kallu unë, ti e dikte. Dhe ti dela ty dhe më thu mu, o papagall, t'ka pëthu nga koqet varë, kë varë ti, kyje, tje, se kjo biset është dje mas dite, kjo biset është dje mas dite, disin kjo ka bërë par dje. Ani, jam d'akord unë që tërhiqesh. Jam dakord, pas nuk e diskutoj, edhe unë kam qef, kam pas qef me të falë, qef, du me thënë, jo qefër e po, kam pat një, nuk e di, një si tip ndrydhje me raf jetima, unë gjithë jetën në angupta, i kam di mu qunat si ty, unë gjithë jetën i kam di mu jetimat e njerëzit pakra si ty, si shnimojnë ty, e si shpët një mo gjy si ty, pa gjy si që fola unë dhije. A i kakamit
po të një moti, këpta. Dhe unë jam si Gysi, dhe unë ndihmoj jetima si ty. Dhe unë, me të pakesh ty, jam nga ta tipa pat një fare, që shikojnë rrugë që janë tuk e të brend qaf, jam nga ta që futëm shërë për ty, i thëma ti tjetëri qa kje tjera, që për i bim qaf ti. Dhe thushti, ore, se bën. Edhe ndoshta se bëj. Po dhe ndoshta e bëj, a kupta? Dhe ndoshta na rafin të dyve, po dhe ndoshta fitojmë në të dy. Ka shumë alternativa, nuk po them unë më të mirëm, po janë këto, kupta? Janë gjitha brenda. Tani, si që ndimojnë ty shokt, ashtu kam ndimu dhe unë njerë si ty. Ti, duke bërë si gango, kërkove falje, se kjo është falje, këto të disdom të ushmu të hanë qakarin. Se asë nëse du. Disdom të ushti mund. Po ti, të vazhdon, edhe dhe thu muzika. Qa muzike po thurë? Qa muzike? E ke hetë muzikën ti? A e ke hetë një YouTube? E? O meme, qa kjeti me kapele? A e ke jetë muzikën një YouTube? E di sa do të kushtoj ajo ty? E di sa do të kushtoj? Sa frangu pullën? E ke gjuat shprejnë? Ato 10 rjesht aty? E di sa do të kushtojnë? Do të kushtojnë në gjendje kritike. Po i shpëtove. Edhe unë e kam me sikletë. Edhe unë e kam me sikletë me gjytëse. Do m'gjelësh në dorë. Me të thënë drejtë. Me të thënë të drejtë. Kozaku kishtë dalë atje. Dje me Dionisin, me Florin edhe me Manegë Fabio. Me gjyqin nga Burgu. Gjyqin nga Burgu e me sekonda. Pa pa! Thot qa? Qa thot gjyje? Gjyjnë qunat. Edhe unë kam gjyqin nga Burgu. Kam gjyqin edhe te Burgu. Qa s'pesoti? Në Kosovë gango. Kishe përmend dhe Meritonin t'je du, se tani më kujtu. Kosova më kujtu Meritonin. Po me Meritonin qa gjerë? Meritonin, ta fut karin gojtu, për zotin. Unë njof Meritonin shumë shumë se ty, se ty s'kam taku në ihen. Me Meritonin kam ngren, kam pi, kam fjet, i kam rën qaf. Po. Se ashtu ma ka dhe në momenti mure, jo se unë kam dash me paramendim se po qoje mund sot, mas ditet do zije me Meritonin, do gricem apo me Don Johnin. A kupton, kam unë asi gje apo me Romeon, apo me Donaldin, po për Zotin, apo me Marinin. Ore Marin, ku je ti her? Ku je se du që të bëj shok? A kam unë si të bëjmi shok? Do apo zdo? Se... Më mirë t'jemi shok, se sa t'jemi hasën nuk kemi, jo, s'kemi në i gjepo. Se sa t'jemi këshu si tip ironika, shkupte. Edhe, du t'the...